Presim nga përbërja e re e Komisionit të zgjedhjeve të kryej obligimet e veta sipas ligjeve, thot në intervistë për Mian shefi i misionit të OSBE-s në Shkup, ambasadori Klemens Koja. Ai thekson se KSZ nuk është vetëm komision shtat antarësh, por është edhe administratë e cila ka treguar nivel të lartë të përkushtimit dhe profesionalizmit gjatë viteve. Komisioni shtetror i zgjedhjeve është partner shumë vjeçar i misionit ton i ODHR. Presim që përbërja e re e KSZ-s të kryejë obligimet e saj në mënyrën që është tërësisht në pajtim me ligjet e përhershme, rregullat dhe procedurat, duke përfshirë edhe betimin solemn të anëtarëve. Sfida e parë për KSZ-n do të jetë organizimi dhe zbatimi i zgjedhjeve lokale të caktuara për në vjesht. I pyetur nëse janë të pranueshme ndryshimet në ligjdhënien zgjedhore në vitin zgjedhor, si dhe paralajmërimet për ndryshim eventual të modelit zgjedhor, Koja potencon se rekomandimi ODHR-s është që ato të ndodhin së paku 6 muaj para mbajtjes së zgjedhjeve. Given the importance of these... Sipas ODHR, rekomandohet ligji zgjedhor të hyjë në fuqi së paku 6 muaj para zgjedhjeve, që të munden institucionet të përgatiten pa ndërprerje për të zbatuar ndryshimet. Përgjatë viteve, ODHR ka dhënë numër të madh të rekomandimeve për përmirësimin e procesit zgjedhor në Maqedoninë e Veriut. Në raportin e tyre të fundit për zgjedhjet parlamentare të vitit të kaluar, misioni special për vlerësim të zgjedhjeve të ODHR qartë vuri dijen se ende ka numër të madh të çështjeve në kornizën ligjore për zgjedhjet që duhet të zgjidhen. Ai sqaron se ODHR nuk rekomandon model zgjedhor special, ndërsa vendet pjesëmarrëse në OSBE shfrytëzojnë spektër të gjerë të modeleve të ndryshme zgjedhore dhe sisteme të ndryshme për zbatimin e zgjedhjeve. E rëndësishme është thekson të sigurohet inkluziviteti i procesit për reformë zgjedhore. Ai është i kënaqur që Ministria e Drejtësisë ka formuar grup pune për reforma në kodin zgjedhor, në të cilin janë të përfshirë edhe partitë politike dhe shoqëria qytetare, të cilët kanë ekspertë të temës, pjesë e së cilës është edhe misioni ose bëjë o dikrit.